shëndritin edhe për kalojmë të linjën në objektin e Kanal 10, pre atje, ku do na ndojë më shumë detaje se kush është musafiri por që kemi sonte, se era pite po vjen këtu në studio. Përshëndetje Blendi, përshëndetje Eli dhe padyshim jemi në ambientet e Kanal 10, por më duhet të ju prezantoj se sonte të ftuar për juve dhe të gjithë shikuesit kam Juliana Nura. Përshëndetje të gjithëve. Dhe pitet e Gjulit, ashtu si që keni kërkuar tashmë gjatë gjithë kohës, tashmë pitet e Gjulit mund t'i gjeni edhe... Bagolin. Në Bagolin. Sa të merë kohë Gjuli me bëjë një pite? 10 minuta. Për 10 minuta? Po, sepse brumën gjithë mund e bëjë 24 ma herët, okay. Edhe marë për i frigiderit, përsta i bëjë... Tëra! O zot çfarëre e mirë ti vjen. Edhe çu shemi unë Kristofi, po vazhdojmë apo ecim kapa. Sa i del për Kristofin se mora mish për dy veta. I kemi në Bagolin, do i marrim përsëri. Gjuli, kemi shumë kënaqësinë me pas ty sonte. Pas gjithë atyre angazhimeve të cilat i ke, ne jemi shumë të lumtur që do të kemi ty sonte për pak momente për shikuesit e Vera 10 në Kanal 10. Mbohet shumë qefi, faleminderit për ftesën, na fal që jeva pak me vonesë, sepse ftesën për juve ka marrë shumë moti, por jemi konçaq angazhuar me shumë gjona tjera që thjesht kemi pa mundësi, por tash na erdhi koha. Je fituese, je fituese si e Big Brother, po ashtu edhe fituese zemrave të publikut. Faleminderit. Që të kuptojmë për angazhimet që i ke dhe absolutisht nuk e të kërkosh falje. Unë po shkëpus linjen këtu bashkë me ty, sepse do takohemi në sfidat e radhës që do t'i kemi në Vera 10. E pitën apo ma jep veç pak tamë. Okej. Tashini. Blendi edhe Eli, për pak Gjuli do t'jen të jo. A e nishon erën pite që është tuar, doj, a flipas nga pite, të shojmë se që nga ka siel Gjuli, kështu që sonë të zonë dhe zotërim për krejt juve që këni zgjedh me ndjek pa dyshim emisionën matë mirë veror me neve në studion e Vera 10, fare pas pak sekundash, do t'a kemi, jo pas pak sekundash, cintat e sekundash, janë shumë ta. Juliana Nura, mirë se ke orë sonde në Vera 10. A, mojë gjithë që na ke vëshë. Shumë. A, i mirë, mirë se ke orë. Si e ne, janë i mirë, falimderi shumë për ftesën. Si e, si për galen. Mirë se ke orë, falimderi, pitja me mua. Po, ti të mua pitja. Shumë falimderi. Me të po mund alon pitën, këtu s'ke shbokë që vërë dhe te. Usë këmongër të ndytën. Vazhdo, pitja është gjatë për aliore. Intervjisin andej. Falimderit shumë për ftesën. A, ke pregatit vetë? Po, kesh në Bagolin ma herët edhe erdha me pitën dorë, sepse ju premtova që do pru pitët për Bagolinës. Falimderit Gjoll, unë e përgjatë tre muajve, se ka qenë bigu e kom shiku edhe kom lakmu në bukën që e ke bërë. Apo do vesh erën me një se shie në kërë? O, era për një kështu dhe shto pëllendë. O zot, era spanaq. Klumshin, dur se unë tash gjatë intervjisës, pa hongër, në ban asese. Hajde, një pjesë e na po flasëm, pra.